Në kryetari LDK-s Lutfi Aziri thot se pa dyshim që Beogradi zyrtare është arsyeja pse ndodhi dështimi i referendumit për shkarkimin e kryetarve shqiptar në 4 komunat veriore. Aziri në intervistë tekson se pas kësaj shqetësim mjaft i madh pret Kosovën dhe qeverinë Albin Kurtit. Beogradi zyrtare është vurimi i dështimit të këtij votimi sipas peticionit për largimin e kryetarve, të cilat kanë legalitet por nuk janë legjitimitet. Shqetësim për Kosovën dhe qeverinë dhe Kurtin do të jetë shumë i madh, sepse lojaliteti i serbëve të Kosovës ka shi Beogradit ishte shumë i madh. Aziri e sheh si shqetësues faktin se serbët e Kosovës kanë një besueshmëri ndaj listës serbe dhe Beogradi zyrtar. Burimi kret problemet që duhet jetë shqetësim për Kosovën është jo vetëm realiteti i serbëve të Kosovës në Beogradi zyrtar, por ndaj ndështimit të politikave të qeverisë të Kosovës, sepse masën ndëshkuese përmes planit për destabilizim do të jenë shumë të vështira të vërmbushen në sytë e Bashkimit Evropian. Ndërkaj situata thotë ai vazhdon të mbahet si e tillë, praktikisht ne jemi kthyer në pikën zero që nuk kupton iniciativën për bojkot, ku bojkoti institucioneve të Kosovës por përcillet me bojkot institucional të Aziri. E keqja e madhe është se ne po i vuajmë sanksionet financiare dhe limitet e mëdha që ka vendosur partneri ndërkombëtar ndaj eksponentëve të qeverisë që përfshin edhe kryeministrin Albin Kurti, shtoi Modej Aziri.